Bordi i transparencës njofton çmimet e reja të karburanteve. Jasa do të qiten duke nisur nga kjo e mërkurë. Bordi i transparencës ka vendosur në mbledhjen e datës 10 qershor 2026 çmimet e reja të tavan për shitjen e karburanteve. Sipas vendimit, çmimi i shitjes me pakicë nën produktit gazoil është përcaktuar jo më shumë se 188 lekë për litër, ndërsa çmimi i shitjes me shumicë në 176 lekë për litër. Për benzinën, çmimi i shitjes me pakicë është vendosur jo më shumë se 171 lekë për litër, ndërsa me shumicë jo më shumë se 159 lekë për litër. Vendimi hyn në fuqi prej kësaj të mërkure, duke nisur në orën 14 dhe do të mbetet i vlefshëm deri në mbledhjen e radhës të Bordit të Transparencës, ku do të mund të rishikohen dhe çmimet në varësi të zhvillimeve në treg. Bordi i Transparencës tërheq vëmendjen e çdo operatori të shitjes me shumicë dhe pakicë të nën produkteve të naftës mbi detyrimin e zbatimit të këtij vendimi. Në rast të shkeljeve të konstatuara nga operatorë të ndryshëm do të vendoset pezullim i aktivitetit. Ministria e Ekonomisë dhe Inovacionit së bashku me Ministrinë e Financave dhe Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë janë angazhuar të mbrojnë interesat e konsumatorëve shqiptar dhe ruajtjes së parimeve të konkurrencës së ndershme në treg.